The reward to authority, Your Honor. Një përshëndetje për zemër për gjithë ata qytetarë që dalin sot në protestën e shtatë kundër një hajduti të kapur flagranci asnjëherë më parë në historinë e shtetit shqiptar. Nderuar qytetar, sot është 14 maj, një vit nga dita e zgjedhjeve lokale më të turpshme që janë mbajtur ndonjëherë në Europë. Nga vjedhja më flagrante që mund ketë bërë ndonjëherë një proces zgjedhor, ku kandidatët që garuan me mbështetjen e qytetarëve të thjeshtë dhe qytetarëve të opozitës dhe gjithë forcave të opozitës nuk patën mundësi të kishin asnjë mjet financiar, asnjë media pranë tyre. Nuk kishin mundësi të kishin as emrin e kryetarit të partisë tyre në listën dhe në tetën e votimit. Por u futën në garën më të pabarabartë ndonjëherë që ka parë ky vend, duke garantuar 500.000 vota, gjysmë milioni vota shqiptarë në dorën e tyre. Rok, faleminderit. U plaq që ti bje që bëmë. Rok, të ndëruar qytetarë, sot në 14 maj, situata në Tiranë pas vjedhjes që ndodhi, vitin e kaluar, është krejt ndryshe. Ajo që ka ne nisëm të denonsonim pas 14 maj të vitit kaluar, si vjedhja më e madhe dhe zgjedhjeve ndonjëherë në historinë e këtij vendi, sot është faktuar. Pas kurrizit tim, keni 4 figura që tashmë i njeh një Shqipëri e tërë. Janë 3 shokët më të afërt të Rion Veliajt, Redi Molla, Marilej Qato dhe Taulan Tusha, të cilët vetë Veliaj i futi në burg për shpëtuar dhe burën e ti, dhe me cilët vodhi zgjedhjet e 14 majit. Ta mbrapa janë drejtuesit e bandës 5D, ata që pasi kanë vjedhur votat e qytetarëve, vodhën dhe të paktën 45 tendera në bashkinë Tiranë, duke vendosur një precedent historik në të gjithë Europën, duke vjedhur 100% punët publike qytetit. Kjo që i ka bërë Rion Velia i Tiranës është e pa dëgjuar dhe pa precedent në të gjithë historinë politike, jo vetëm vendit tonë, por edhe më gjërë. Vjedhja që është faktuar me bandën 5D, ka hapitur çdo partner tonë ndërkombëtar, çdo qytetar shqiptar dhe socialistët më tepër. Por, sot në 14 maj 2024, një vit pas vjedhjes zgjedhjeve, unë i kam cilë në emër tuaj Erjon Veliajt si simbol duratën që e prek shumë shpejt. Pranga të cilat së bashku dhe ja vendosim Erjon Veliajt në duar, si shenjë se ne nuk harrojmë qëmë për adresisë ata që kanë abuzuar me pushtetin, ata që kanë abuzuar me taksat publike. Erjon, hajde. Hajde ku, Erjon. Ata që guxuan të deformonin vullnetin e qytetarëve të Tiranës, ata të cilët... Ska që, ja, edhe kamerat presin, se konë se kërpune prangave pak... Do pak durim, po do ja dalim. Kjo do jetë pamja e Rion Veliajt shumë shpejt, ta dini. Sepse, i kemi dhënë fjallën çdo qytetari Tiranës, që këtë betej, ne përbëjmë për çdo qytetari Tiranës, demokrat apo socialist, me parti apo pa parti. Të mbrosh taksat e qytetit është mision, është shërbim ndaj publikut, është shërbim ndaj qytetit. Të nderuar qytetar, keni parë vetëm të javë, 3 lajme të dalin në mediat publike. Keni parë se si punonjës të UKT-s po hetohen dhe po qohen para drejtësisë nga prokuroria e Tiranës, sepse kanë mbledhur pagat për mes duplikimit, pagat e punonjësve të tjerë, bandit ordiner. Keni parë një lajmë që është rikëtyrë në vëmëndje se si në kohën që e tonë ka cidhja drejtori UKT-s drejtonte UKT-n dhe vion të drejtoj, në vitin 2022 të gjithë embalimant që ndërkohë që kontrol i lartë i shtetit kishte shkuar për kontrol në UKT, befas, digjet, zyra e shqipjeve në UKT.
ku ishin të gjithë bilancet, të gjithë dokumentat, të gjitha kontratat që kompromentonin UKT-n dhe Bashkinë Tiranë. Ky është një rast i paprecedent, dashur miq. Kush ishte lajmi tjetër që keni parë? Keni parë ditën e djeshme një lajm të nxjerrë nga Valerion Veliaj, se si ish nën kryetari i tij Arber Masniku bashkë me fugën e Edi Ramës, vidhnin me restorantin e tyre paratë e Bashkisë Tiranë. Nuk mjaftonin 10 miliona eurot me tenderat publik, por kanë hyrë vjedhin edhe paratë dhe i qindarkat e fundit bashkisë për t'i quar në për bizneset e tyre private, duke për pis edhe familjarët e tyre. Ky standard, kjo band, kjo qef hajdutësh, që është instaluar në Bashki Tiranës, sa po Erjon Veliaj futi këmbët në bashki, do të shporet një herë mirë nga ky institucion. Kjo betej që ne po bëjmë është betej për dekadat që vinë, për të vendosur një standard që kushdo që kapet në flagrancë dhe në vjedhje, do të duhet të mbaj përgjegjësi. Dashur miq, sot me të vërtet vetëm 3 nga miqtë më të mbush dhe drejtuesit e procesit të vjedhjes së votave nga 14 maj 2023 janë në burg. Në burg është Taulan Tusha, Marilen Qako dhe Redi Mola. Por i garantoj dhe pjesën tjetër të bandës, me Arben Maloku në Zallherë, me Elton Kaciren, me Albando Kushin, me Erjon Rapajn e asfaltit elektoral edhe në kombinat, me gjithin gjirin drejtues Bashkisë Tiranë, të gjithë do të shkoni para drejtësisë. Po nuk do t'jeni vetëm. Ju garantojmë që do t'ju sjellim edhe kapobandën e PSD-s Erjon Veliajn, sepse ky aksion që ka nisur nuk do të ndalet. Nuk ka lënë gjë pa bërë Erjon Veliajn në këto 6 javë për të gënjur opinioni publik, për të ndalur këtë protest, për të gënjur partnerët ndërkombëtar, për shpërndar fake news dhe sigur ne nuk e kemi me të vërtetë këtë protest, sigur ne nuk do të qëndrojmë deri në fund, por sot nga ky shesh dhe në emër tuaj, zotohemi se ne do të qëndrojmë deri sa drejtësia të bëjë drejtësi. Të nderuar prokuror të Spakut, keni vetëm dy rrugë, ose Erjon Veliaj do të shkoj para drejtësisë për vjedhje që i ka bërë buxhetit Bashkisë Tiranë, për 132 milion euro që janë vjedhur në një incinerator që nuk ekziston, për 60 milion euro që janë vjedhur me aferën e dherave, për 30 milion euro që janë vjedhur në bandën e PSD-s, ose do të bje reforma në drejtësi. I bëj sërish thirrje prokurorit që po heton dosjen e incineratorit Tiranës, Dritan Prenqi. Zotri, me firmën e ti, e zezë mbi bardhë, drejtuesi i Spakut, Altin Dumani, para një viti, e ka nominuar dhe e ka përmendur 11 herë emrin Erjon Veliaj në dosjen e incineratorit Tiranës. Ka përmendur studimin e IPZ-s, që është mashtrimi më i madh që është bërë ndonjëherë në këtë institucion, për të cilin do të bëjmë të dhëna publike shumë shpejt dhe do nxjerrim detaje se si është bërë mashtrimi. Ka përmendur komunikimet dhe insistimin e Erjon Veliaj me dy ish-ministrat e financave, Shkëlqim Canin dhe Arben Ametajn, dhe e ka vën theksin dhe e ka shkruar zezë mbi bardhë që iniciatori, ideatori dhe personi që e çoi para këtë proces quhet Erjon Veliaj. Tani i nderuar prokuror, ose gjej kurajo, dil publikisht thuaj ka gënjur Altin Dumanin dhe rrëzo Altin Dumanin, ose ki kurajon të qosh një hajdut si Erjon Veliaj para drejtësis. Rrug të mesme nuk mund ketë. Në mbyllje të fjallësimet, në ruar qëtar Tiranës, ju ja fjallën se kjo betej që kemi njësur nuk është as pak politike. Është një betej qytetare, është një kaos qytetare, që i shërben Tiranës. Vetëm me aq punë sa kemi bërë ne me grupin e ekspertëve në Partinë Demokratike dhe me grupin e punëtarëve që punojnë, kemi faktuar deri tani rreth 200 milion euro të vjedhura nga Erjon Veliaj dhe banda e tij. Imagjinoni se nëse do të ketë drejtësi në këtë vend, çfarë mund zbulohet në dokumentacionin zyrtar brenda Bashkisë Tiranë dhe çfarë mund të bëhet me dije për publikun nga vjedhjet që ndodhin çdo ditë prapa këtyre mureve. Sot e shihni sërish që zinxhiri është vendosur në derë, sepse punonjësit e Bashkisë Tiranë, drejtuesit,
dhe hajduti që qëndron në zyrën e kryetarit bashkis, ka frikë përballet me popullin e tij. Ftoj çdo qytetar të rezistojë së bashku me ne deri në rrëzimin dhe çuarjen para drejtësisë të Rion Veliajt. O sot, o kur, drejtësia do të vendoset në vend. O sot, o kur, ju falenderit. Në mbyllje të kalësimit kam kënaqësinë që t'i jap fjalën një simbol i qendrese, një personaliteti që mbi 90 ka përmbysur çdo qytetar Tiranës me qendresën që ka bërë mos gaboj ambasada gjermane, të madhin ylli Jo protesta para bashkisë së Tiranës, të kemi mbërritur në fund kësaj hapësire informative, pas pak me Anila Zyberaj.